Un akoma akoma nuk e di, po themi të gjithë kronologjinë reale se me çfarë është shkuruar, pra si është shkuruar, kush ishte komplikacioni në moment që u shfaq dhe pra për të kuptuar në me orë se çfarë ndodhi dhe si ndodhi. Dy vëllezërit e tij, Ariani 60 vjeç dhe Astriti 62 vjeç, ushtruan brenda pak ditësh në spital për shkak të gjendjes së rënduar. Afrim Osmani thot se prej ditës kur ushtruan dy vëllezërit, ishte ndeshur në munges të plot informacioni nga mjekja që i ndiqte. Si mundet një drejtus po themi pavioni apo drejtusi infektivit dhe mjekja përkatëse, pra Najata Çobo, si mundet të blokosh informacionin? Pra si mundet, unë kam parë dhe shikoj që vazhdojnë edhe 3-4 ditë vazhdojnë dhe nuk dina asgjë për smurin brënda. Nuk dina ka humbur jetën apo është në jetë. Jo më të dinë që si po mjekohet, ai çfarë po ndodhë me atë, çfarë komplikacione shka, dhe a do duhet ata të bëjë një veprim tjetër, a do duhet të marrë një hospitalizim, pra një shërbim më të mirë. Në komunikimet me njërin prej vëllezërve, kishte mësuar se të sëmurët trajtoheshin njësoj, pa asnjë protokoll të veçantë, edhe kur ishte fjala për njerëz që kishin sëmundje specifike. Ai ishte jashtëzakonisht i po themi i mërzitur, bile të them edhe një konstatim, Astriti ishte po dhe Ariani të dy ishin dhe individ me universitet, me drejtu. Pra kishin dhe gjithë kapacitetin e duhur për ta kuptuar situatën dhe mund të Astriti thoshte edhe për Najatën që është një më duket një ky është këto janë fjalët e Astritit reale, më duket dhe një mënyrë e paaft e drejtimit të situatës. Dhe kështu që ai ishte jashtëzakonisht i mërzitur dhe po e përjetonte shumë keq me këtë ditë, këtë ditë që pjesët e 4-5 ditëve pra që ishte në spital.